në këtë moment tepër të rëndësishëm për vendin dhe për formimin e institucioneve. Këtu para jush jam që vetëm një hap tutje ta shtyej dhe të deklaroj që lehtësia me të cilën po gjykohet dhe po vlerësohet mundësia e ndrimit të kandidates nga grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje është tërësisht i papranueshëm për ne. Më lejoni t'ju sjell në vëmendjen tuaj edhe një herë dhe gjithë opinionit dhe gjithë atyre që e kritikojnë zonjën Haxhiu, që Albulena Haxhiu është gruaja më e votuar në zgjedhjet parlamentare të 9 shkurtit me 125.000 vota. Apo thënë ndryshe në numra, 3 herë më shumë vota se parafolësi zoti Haradinaj, me 40 e mijë vota, apo 2 herë më shumë se i tërë grupi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Nismën, grupit konservativ intelektual që kanë qenë bashkë. Do të thotë pesha politike, legjitimiteti i zonjës Albulena Haxhiu për qenë kryetare e Kuvendit është i pakontestueshëm. Gjithashtu nëse krahasohet edhe me vetë liderin e opozitës, zotri Memli Krasniqin, zonja Albulena Haxhiu është 30.000 vota para zotit Krasniqi. Ju lutem mos të marrim aq lehtësisht mundësinë e ndryshimit të një propozimi, kategorizimin, kualifikimet mizogjene, e gjithashtu edhe vlerësimin e punës dhe aktivitetit të saj politik në mënyrat më brutale të mundshme. Zonja Haxhiu ka qenë mbi 11 vite deputete e opozitës në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Roli i saj nuk ka qenë unifikues me thirrje, po ka qenë opozitare. Edhe besoj si opozitare e ka tregu përkushtimin, betejën e vazhdueshme për të gjitha kauzat të cilat ajo dhe Lëvizja Vetëvendosje i kanë përfaqësuar. Pastaj në rolin e ministres së Drejtësisë, në rolin ekzekutiv, prap ka përfaqësu ekzekutivin dhe qeverinë Kurti 2. Prandaj të vlerësohet sot, ju lutem.